Ka disa ditë që kur qytetar të shumë qyteteve po ankohen për çmimet e larta të faturës për energji elektrike. Gjashëm janë deklaruar edhe qytetarët Ferizajas, të cilët e shohin si problematike ndryshimin drastik të çmimeve, të cilat nuk kanë qenë në vlerë të ngjashme as në muajt para prak apo në periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Në bisedën me qytetar, ata shprehën shqetësimin e tyre për ballë kësaj situate. Po, që s'kena... Vrejte, 20 euro, ma shtrajt ka orë. Sa e përbalushme, për këta të majtë dhe e përbalushme, se këta pehypin rogën, i morën ka 2000 euro, për punëtorë nuk e kanë gojtë. A unë, në vërtet, i marë 100 euro në mujtë. Mu e ma me menja se këmë vejtë, pëse 260 euro më ka orë, për po ati 54. Nuk e di, me sori gabim për i bojnë e sopa, për me ditë. Po ne jam ardhë, frekë për i jashtët jam ardhë, nuk di asë gjantë, që me tregu. Pësë mund nuk anë përbalushme, jo, e kam pa dhe anë pas, nuk mund nuk anë përbalushme. Kretare i kryeministri, unë se kam ndorë shtetën, unë jam për jashtë, kushe ka ndorë shtetën? Kretare i kryeministri, unë e paguj 97 euro në 3 mujë, në Zvicër, logaritë në Zvicër. Po e valoj, po ta që shpëduen në pisë qesin e di veç. Ma shtrajt, po, ka një orëla që 2 mujtë ditë ma shtrajt. 60 euro, a ka 40, 60, goti dhe një 50% për bjena. Ata po dojnë një e kërë gjuhë, ku drejtë që ta shka po bojnë, ata vetë e dinë ma mirë. Unë them, kam hitë shpimet, shka ku inflacionet. Inflacionet janë një pyti. Për të nuk e dinë, nështë da zdo gjohë është të u në malë e rabima ka hirë. Kurse rogat ose pensionet kanë me të vendë. Zakonishtë unë e këmë margjot dhe në 30 euro. Për tanë, të një vjenë mbi 30 euro. Pa tjetër do të imi, masi e kemi argju ose është rejtu dhe ka hirë tash, së është i përbalushëm, po duhet me gjithë parat me pagu. Rime ka orë 330 euro. Mujshme ka orë 310, o mirë që kam po, nëjë shumë po. Pavarësisht kësoj, nuk munguan as mendime se çmimet e larta mund të janë të arsyeshme. Kur shfar ndërshime në kombajt, njëri të arsë, po gjinja po argjisin, se ta shë sezona dimër, orë, pinëshojnë zemjet, qëfojnë të këshyri në orë. Orën vetë, se të nënë ajo cilët, se të në qështë në zemjën qëndrore, nuk kanë faja ta kur gjojshë. Unë e për cilët se të atën vazhdimish vetë. Ku të në qëj, e di si ku margjitë, ku se në qëj, njëjtë. Alla ajo është më rrugullore, se të kaloj 800 kilovatë, dy fishën e ki, ajo shumë gjojë nërmala. Me gjithat, ende nuk ka një përgjigje prej KEC për tërë këto ankesa.